Shtatëherë kampioni Formula 1 Michael Schumacher është duke luftuar për jetën e tij pas një aksidenti me skinë në Alpet franceze. Mjekët e qendrës spitalore të Grenobles në konferencë për shtyp dhanë informacionet e fundit rreth gjendjes së tij. Gjendja vazhdon të mbetet kritike dhe ne nuk mund të themi asgjë për të ardhmen, theksuan mjekët. Ata thanë se Michael Schumacher nuk është operuar për herë të dytë dhe nuk pritet të operohet sërish. Michael Schumacher u aksidentua dje, ndërsa ishte duke bërë ski gjatë pushimeve dimërore me familjen e tij. Sipas komunikatës zyrtare, ai ka mbërritur në spital në gjendje kome dhe i është nënshtruar në urgjencë për ndërhyrje kirurgjikale në tru, por gjendja e tij mbetet kritike. Ai ka pësuar një hemoragji cerebrale si pasojë një traume kranike. Schumacher, pilot i Formula 1, ka fituar 2 tituj me Benettonin dhe 5 me Ferrarin. Ai është piloti më i suksesshëm i Formula 1 në të gjitha kohrat me një rekord prej 91 fitoresh.